teste të fundit për koronavirus në rajonin e Gostivarit kanë zbuluar 6 raste të reja, 4 prej të cilve në qytetin e Gostivarit. Pas një pushimi prej gati 2 javësh raste të reja, u rishfaqen në komunën e Mavrov-Rastushës. Fatmirësisht në 24 orët e fundit nuk është regjistruar asnjë rast i ri me koronavirus në komunën e Vrapçishtit, ndryshe nga ditë e djeshme ku regjistruan 6 raste të reja. Pavarësisht rritjes së numrit të infektuarve ditëve të fundit në komunën e Vrapçishtit, kreu i saj Hisen Shabani thotë se situata është stabile dhe menaxhueshme. Po ne tani kemi qenë më tepër në koordinim edhe me shtabin qendror, ku ne si shtabe lokale kemi bashkëpunuar vetëm si pas nevojës. Situata në komunën tonë është stabile, nga gjitha testet të cilat janë marrë, në nivel republikan ka një rritje mbi 10%, po në teritorin e komunës së Vrapçishtit, nga gjitha testimet që janë bë, është 3%, do me thënë, numri të cilve ka në rezultuar pozitiv. Gjatë ditës së nesërme tregu në fshatin e Gotin do të jetë i hapur. Sipas Shabanit nuk ka asnjë arsye që i njëjti të qëndrojnë mbyllur, nga se nuk ka ndalesa për një gjë të tillë. Po në komunën tonë kuptohet që në orën 16 fillon ora policore, nuk ka ndonjë mas, do me thënë, edhe nga shtabi qëndror general, nuk kemi ndonjë arsye që ne ata ti blokojmë, se nuk kemi një rekomandim të tillë, po kuptohet që do të respektohet ora policore, nga ora 4 kuptohet që gjithçka do të jetë mbyllur. Sipas informacionit të selis ndërkomunale të krizave për komunat Gostivar, Vrapçisht, Mavrov dhe Rostush, dje u testuan 16 persona. Deri më tani numri përgjithshëm i rasteve aktive në rajonin e Gostivarit ka arritur në 26, edhe atë në komunën e Gostivarit 13 raste aktive, në Vrapçisht 11 dhe në komunën e Mavrov-Rostushës 2 raste. Që nga fillimi i pandemisë në Gostivar janë kryer 454 teste, ndërsa 3 persona deri më tani kanë humbur betejen me COVID-19. Ndryshe, gjatë 24 orëve të fundit në vendin ton, janë regjistruar 125 raste të reja me COVID-19, ndërsa janë kryer 1085 teste dhe 2 pacient kanë humbur jetën.